Atër, sapo kemi ndjekur edhe këtë pikë të fundit muzikore dhe tani është momenti që të prezantoj mysafirët e ditës sot me ata të cilët i kam titulluar si një familje, pra një shtëpi për plot me karateist. Dhe këtu, sot me mua në studio, është ish karateistja, tashmë edhe pjesë e bordit drejtues, që fëse nuk gaboj në Federatën e Karates në Republikën e Maqedonisë së Veriut, është zonja Shkodrane Zenuni Dardishta. Mirë se vjeni në studion e emisionit Pastel. Mirë se gjitha. Joni, Varanina dhe Janina Dardishta. Mirë se vjeni në studion e emisionit Pastel. Mirë se gjitha. Atëherë, ta nisim me mamin të parën. Shkodrane, ju në cilën moshën i bërë pjesë e karates? Shkodrane, për momentin është 20 vjeçë, ndërsa me karate ka filluar rjesht para 30 viteve. Atë bashkë ishim të diskutuar me fëmijë të rrugës të ardhë. Jemi viti 2023, unë me karate kam filluar në klasën e 3, në vitin 1993, në klub karates të Uta në Kumanov, me trajner Sevdali Pajaziti, dhe me disa ndimës trenerat e tjerë, të cilët aktualisht janë edhe gjyqtarë në Federatën e Karates Republikës tonë. Që nga bankat shkollore, deri më tash, jam mundu që ta praktikoj këtë sport të cilin e kam dashur çdo herë, duke pasur parasysh se jemi si kom pak më të paramend dhe më shumë i pëlqejmë, i adhurojmë sportet luftarake, kemi fillu me këtë sport ta praktikojnë. I zu Belaja, i zu Sherri, edhe Joni, Janinën edhe Vraninën me vazhdu me këtë tradit, edhe sot në shtëpi numrojmë gjithsej 4 karateista. Një ish karateiste dhe 4 dhe 3 karateista aktiv në këtë sport. Cilët premtojnë shumë besoj, sepse sa po ja kanë filluar? Po, Joni, Janina nuk janë bashkë se sa kanë fillu, ata si vjetë e kanë 12 vjetore. Janë moshatëre, janë përgjithsi dhe ka edhe shumë vite mbrapa, nuk besoj që për 2-3 vjetë do penzionohen, apo jo? Po, po. Jo, shpresoj që nuk kanë me ndërprej karaten balon, këta kanë fillu, Joni dhe Janina për një muj i mbushin 17 vite të plota, janë binja, ke dini, ndërsa me karate kanë fillu me umar prej moshës 5 vjeqare, që do në më thonë se kanë karierë diku të 17 vite. E dipë se ose ato kanë marrë shembull nga mamaja e tyre? Shife, ka pak natyren ma, si të them, ma dinamike, gjoki pak që na vlon neve shqiptarve, edhe i kena mera këto sportet luftarake, pak e kanë trashëguar pi vetë kombit, pak e kanë trashëguar prej meje, shumica e dëshires... Po këto kanë mamë që i vlon gjaku, o kusht tjetër. Shumica është, po në pjesën ndërmuese e kanë që këta vete e dojnë këtë sport. Joni dhe Janina, kur kanë qenë më të vogël, kanë praktikuar dhe sportin e notit, e kanë pasur në kuadrë të shkollës, në klasën e parë dhe dytën, një kohë kanë pasur edhe tenis kanë shku, po përfundimisht karjerën e fillun dhe shpresoj ta mbarojnë me karaten. Si një sport që është shumë fisnik, nuk e di sa njihni sportin e karates, është sport shumë fisnik, është sport shumë i mençur, është sport shumë i dashur. Njëkohësisht, domethënë keni mundësi edhe me bogara, edhe me bo atraksion, po me pas edhe për vetëmbrojtje, po njëkohësisht edhe me sjell triumfe dhe suksese për. Ndryshe nga ju, babain ka pasur karatist më shumë se sa 10-15 vite është marrë me karate. Por erdhi koha që të merresh me karates, më la fare të merresha. Dha komplet koordinata të tjera, drejtim tjetër, gjithmonë thoshte jo, s'është. Ndoshta s'keni pas shumë vullneta se shumë dëshirë, se shqipe jo vetëm sportin. Donte të më tërhiqte nga jo pjesë, sepse kam qenë edhe si më fëmi pak jo shumë i qjetë, i rehaqëm, më temperament, edhe më vanë të larga këto më shumë dritonë dhe nga futboli e kësho. Po pas kam mjaftu edhe karatea dhe mjerë nuk ka pakin kësaj pune. Oke, atër të shkoj me më të voglën, Varanina. Êshtë të re parë si dhe në studio, apo jo? Po. Ke emocione? Kujt i ke ngjarë më shumë, Janinës, Jonit, apo mamit? Mo, kitë më thonë për ganë si mami, si babi, si motra, si babis. Për gjithë këto. Ti kënë edhe më shumë, asë në ndash? Kitë. Si Janisë e karates? Shikoje mamin, dhe me thënë meri shembul nga mami, ose meri shembul më shumë nga karateiste që kanë qenë aktiv në periudën që ti ke filluar, nga Joni dhe Janina? E ka marrë më shumë pi Jonit dhe Janinës. Jonit dhe Janinës. Kush pëlqen më shumë se si... Si e thonë, një bokson, së po si ndeshët? Lufton. Si lufton. Na luftojnë në karate. Nuk e di. Nuk e parë të di thua njëri unë. Një përgjigje këtu Braninës u kushton të shpia pastaj. Kushton të shpia, ha? Kusht i plëcon mësë shumë të dëshirat nga binjakët? Janina, a Joni? Kejt, në përgjës, gjithë.
Gjysmë. Gjysmë për gjysmë, a? Po, gjysmë. Kërkon një çokoladë, gjysmë ta blen Joni, gjysmë Janina. Miri pa për çokoladë, se po shifët pak se e kena bucke vraninën. Njona për arsyeve që praktikon sportin është edhe kjo, me qenë pak ma fit, se kena pak ma bucke, kena ma të ledhatu, ma të voglen, kështë të përgzeljurën e shpisë. Atër, Janina, më thuaj për ty si kanë qenë, sepse kemi, ju kemi pasur disa herë në studi dhe tashmë njihemi, nuk është se, edhe publiku nuk është se i ka Janinën për herë të parë, studi në emisionit Pastel. Më thuaj si ka qenë për ty që t'jesh në një familje për plot me karatistë. E ke pas më t'jesht, me qenë se mamin e ke pasur ndoshta si mentore më t'afër dhe gjithë kohës duke të dhënë shtytje. Po, ajo kanë, do me thëmë për më është më e thjesht ajo, se kam pas pikujt më frimzu, edhe ka pas kush më ndetë afër, më motivu, me pas një kra për në sport, edhe normal që ka qenë më e thjesht për mu. Edhe jam shumë falënderu se që, do me thamë, ka shti, ka motivu mami me shkun këtë sport. Se si ka qenë motivi mamit, me fjallë ose me grushta? jo, ta mam puna me grushta. Po tash e ka po mami vetë kur ka qenë sport, do me thamë se sa i ka ndimu sporti, edhe normalisht që na ka shti, na ka frumzu edhe neve që me shkun këtë sport, se nështë e vogë nuk e kam ditu në qëfar ka më mimun njëtë. Po pra, benefitet që mund të t'i japim. Di se am ka ndihmu shumë ka ndihmu. Jon, më intereson di kësaj radhe jo për medaljet, po si a delo, vla. Njerëzit me zia dalin me gjithë ato gjinin femrore, pra me vajza, me gra në shtëpi, kur nuk janë karateist, e lemo kështu që mund të thyen edhe hundën, po si të gjove. Apo s'ta vështirëson shumë? Nuk ma vështirëson, ma lehtëson, se ma kam... Ta lehtëson. Janinën e kam binjake. Kemi fillu në karate bashkë, kemi ushtru në shpi, kemi ushtru në trening, edhe akon ma letë, se kam ujtë edhe në trening, edhe në shpi kemi ushtru, edhe kemi një mu njëri tjetrin, edhe akon ma letë për mu. Jo, një ka për karajen të ime shumë, për ata që edhe kritikohen në familje, se tu në gjallit pijap këra pak ma shumë, e nështë e pak ma letë e ka medalë. Këtë ty të dushme për ashtru Janinë e Vraninë, si e dilë një me mamin edhe me Jonin. Se, të të dhjanë ekip në shpi? Po, kështë pak shumë tem e fail. Ashtë tem shumë diskutabilit në shpi. Ami më se diskutu. Po, Vranina, po që tani e tu tje vetëm thu Janina, se këto e pas kam bërë ekipin. Shkodrane, për pos dëshirës për karate, ke parë në momentet saktuara dëshira të tjera nga fëmijët e juaj, ose ëndrat tjera për pos karate sportit? Po, për pos këti sporti, fëmijët e mi kanë qenë aktive dhe në disa fushat të tjera, që do në thotë se ju kam qëndru mbra pa shpina, si tojnë, ju kam qëndru afer për mi realizu ato ëndrat që i kam pas si fëmijë, po dhe tash si të rritur. Për shembull, Joni edhe Janina janë marrë edhe me këndim kur kanë qenë më të vogël. Një kohë të gjatë kanë shku edhe në Shoqërinë Kulturore Artistike Jeta e Renës Lupçan, që i kanë në rënë qiftelis, e kanë pas shumë dëshirë në muzikën. E kanë në qiftelis? Po, një kohë, Joni është edhe futbolist, ka qenë edhe portier, një kohë të caktume. E dinë se janë ato dëshirat e fëmive 2 vjetë, 3, 4, 1 vjetë, 2, 3, qashtu. Por e të ma nuk mund të përcaktohen? Po, në ndërku që kanë edhe shkollë, kanë edhe aktivitetet e shkolla, Janina gjithashtu është marrë edhe me valzim, po në Shoqërinë Kulturore Artistike Jeta e Rinës Lupçan, Vranina është aktive pianiste dhe në kor, ushtronë pranë arsimtarës kolegës tonë, mikës time të shtëpi, zonjës Ariona Grubi, faktikisht përveç sportit e karatejës, ata praktikojnë edhe, kanë edhe dëshirat e tjera, praktikojnë edhe sportet e tjera, po edhe miren me artë, miren me kulturë, Janina vizatën shumë mirë, në të ardhë më ndështë të i botë edhe profesion jetë ajo. Me laps ose me ngjyra? Të dyjetë ka pak, po. I kanë ndjekë ëndrat e veta, nuk ju kam mungu për krahja familjare, ase imja, ase vllaut, boletini që e kini pasë misafir para disa emisioneve, ase babajt fëmive, ase gjyshërve, ase tezes, ase halës, ase gjagjajt, po mënojt gjithë kemi qenë në shërbim të Jonit, Janinës e Vraninës, për me i pa edhe për me ju gzu sukseseve të tyre. Vranina, qëfar të pëlqen ti më shumë? Vazhdosh me karate, ose piano, ose korë, ose... Mu ma shumë pëlqen karatja me vazhduhe. A ty merë medalje, se këtë tjerat nuk kapin medalje, apo jo? Vesh diploma. Vesh diploma. Vesh diploma. Okej, Joni dhe Janina, si e ndatë mendjen që tjeni me karaten?
Me qenë se keni marrë me kaq shumë sporte, me kaq shumë kultura ndryshme. Por, ose vazhdoni ti paralelisht që ti vazhdoni edhe punën e pikturës të paktën për ju. Po, jo, ta shtëpia e vogël si që ceki mami, kemi shkuar në shumë sporte, s'ka qenë veç karatja. Kam marrë pjesë basket, futboll, domethënë gjithçka. S'kam lënë sport pa e provu. Edhe po e poshtë që karatja, domethënë po më shkon më shumë për dore, më thon, e poshtë që e kam qef, e nuk është se ke pas ndonjë problem me shoqjet e shkolla. Po tash edhe për ato po më ndihmon, domethënë edhe kur kam probleme jashtë, amo ai është po kemi preferum, domethënë nuk e ndrojmë as ti sport tjetër. Edhe vazhdoj me shku, edhe vazhdoj në tarmë, edhe trenere mu bo, pse jo. Që ti jesh gjatë gjithkohës me karate. Po, gjatë gjithkohës. Okej, okay, ne folëm shumë në përgjithësi, po tani do doja të shkoj shumë konkretisht për medaljet që i kemi këtu, që mund t'i merrni secili medaljet në dorë në këto momente, që të fokusohet. Atëherë, del më e suksesshme së fundmi, Varanina, se sa Janina dhe Joni. Në Varanina, ti më duket më e mira. Me dy medalje. Atëherë, konkretisht do doja të flasim për medaljet e fundit. Jon dhe Janina në të njëjtin kompeticion. Po. Keni marrë të medalje. Mund të më thoni për çfarë lloj kompeticioni bëhet e fjalë? Dhe... Do me thonë tash të shtunën. Jon ja nisi të flasë, ja të shumë. Po, shtunën tani e patëm një gol në Tetova Open, në Golden Cup. Edhe atje patëm disa lufta, edhe u titullu me medaljen e artë. Unë kisha dy lufta edhe janë në kështë dy lufta, i fitum ata dhe dolem fitim tartë të vendit parë. Jonë, më thuaj, qëfar peshe e? Plus 76. Plus 76. E kishe lufta dhe vështira? Ishin pak të vështira, se në kishtë... Persona që përbaleshin, ishin në mosha njët me ju? Po. Ose 16-17. Si është tek moshat e vogla? Moshe një duhet t'jen ose... Shife, zakonisht në çdo 2 vite ndrohet kategoria. Joni edhe Janina i takojnë grup moshës junior. Pre vitit kalum. Faktisht, Joni është junior plus 76 kg, ndërsa Janina juniore plus 66 kg. E në kategorinë e vetë, aty janë këtu, 15-16 vjetë. Vite në arshëm do t'jenë më veç të do të garojnë në senior. Ndërsa Vranina është e pioneret e vogla. Po, me thonë të drejtën, Vranina në Maqedoni luftat, kubite, që do në thotë lufta, garat për fëmit fillojnë prej moshës 10 vjeqare. Po, duke pos parasysh se është e rritur këshu fizikisht, ne me trenerin e pom të arsyshme ne marëm i mirin, trenerin e klubit e Karate Sforca, klub në të cilin bëjmë pjesë të gjithë ne, e pom të arsyshme me fillu veç me lëshu në për gara, ka morë 10 pjesë Vranina në Serbi me një garë, javën e kaluam mërë pjesë me një garë në Shkup, këtë shtu në mërë pjesë në Tetov, e i dyti, i treti, i pari aty këtu silet, e kam shumë rëndësi me fillu me uliru në përgara, me fillu e me... Të marrë eksperiencë. Po, me pas e përvojat e saja në pushën e karates. Nuk është vonë, edhe pa, kur i krasem me Joni me Janina, Joni Janina në moshën 50-qare, 6-7, veç kam pas shumë medalje. Po Vranina në disi e ndajten mes artit kulturës edhe mes sportit. Sukseset më të mëdha për të dy vite i ka pas në kulturë edhe në artë, ndërsa këtë vit kemi fillu veç me aktivizu. Që këtë muaj me sukseshme edhe se Joni edhe se Janina? Po, kjo i ka marrë më shumë ato dëshira. Po ka fillu me të regu një interesim të madhe dhe një dashuri shumë madhe për karatin, të e pas parasyse cilu ka cilë është e në shpe për karate në flitet. Janina, më thuaj për ty sa ishte vështirë që ta meri për sëri këtë një medalje të artë? Për mua asë një gorë nuk është e vështirë, në me thosë se ushtroj shumë, edhe po tash. Ajo është pak e rëndë se duhet kondicion, duhet inteligenca, amo prapë se prapë si ushtrojmë ne, gjdo ditë, ajo është shumë e lehtë për mu, dhe me thonë mui me arritë shumë lehtë. Edhe në salë, edhe në shtëpi? Edhe në salë, edhe në shtëpi, edhe ka ndodhe me privat me trenirin kur kam ushtru. Pse? Që sot me marrë vendin e parë, me pa këta. Ke pasur dy ndeshje? Po, dy ndeshje. Cila është me vështirë, e parë ose dyta? Po të është pa keq me thonë asë një andë, asë ka qenë. I ka kaluar thjesht. I kam kaluar thjesht. Ndodhë në njerë që të keni gara me zveti me Jonin, ndonë së është gjini mashkullore dhe gjini femrore, nuk po flasi oficialisht, po që keni bërë për pjek i këshu për të bërë në njerë dhe i garë, ndoshta që ju dimon juve si vajzë, si femër. Po tash jena zonë në shpi,
Amo, kështu ngara jashtë jo, se vetëm femna me femna, ma jo, po flas, jenë të me djenë. Provoni në shpi, ose kësho. A, po, edhe në klub, edhe në shpi, edhe në klub. Me thëmë, po, na ka ndodhë, me ushtru bashkë. Stani desha dalë të kjo pjesa tjetër, Shkodrane, ke pasur problem si dybin jak që përlahen më shumë njëri tjetërin, ose gjini e kunder, ju ka e së më shumë Janina, mabit. Po qirë se e patëm një pjesë rrugës dërsa erdhëm të ju në emision, edhe po debatonim, po diskutonim se shka kena me bisedu, shka kena me pull në emision. Thash, mami, me mvejt valoni, se si ka fillu e me karat ju marë, thash, unë e drejt, ka me tregu se për natyri, se më shumë e sinqer të du drejt me folën. Si binjak që kanë qenë, se kanë, Joni dhe Janina kanë vetëm një minut dalim në mosh. Kështë më i madhë? Janina është më madhe. Po shifët se kush për mërë gjëzare fjallën i parë me folë, edhe kush do më te për vëmbinje dhe autoritet. Po, një minut më madhe. Ta është Janina kam të regu se kanë qenë aqë grindaves kur kanë qenë dvegjen, edhe aqë kanë posën janë dashtë shumë, janë respektu shumë, po dhe janë grinë shumë. Ta është mami, kam dëgju për një klub shumë të mirë, klubi Forca, në ndërkohë që në trajneri Muara me kisha shumë shok të mirë edhe mik të mirë për i karates, për ku kemi qenë. Po, po, ne kam njofë Muara emin, po nuk e kam ditë se ka klubin ashtë të sukses shumë. Se klubi i karates Forca është ndër klubet mësë të sukses shumë në Macedoni, në rajon dhe në vend. Thash, e kam një mik timin edhe një klub shumë të sukses shumë e ka, thash, do të bisedoj me trajnerin edhe të shohë që të angazhohu ju të dy. Me ugrinë se me ugrinë, me urej se me urej, të pak të në shkojnë në klub, keni, po, fitën me dalë, ose lëvnu të klubi, aty të e hargju energjinë, kur të vindit e shpia, tjeni pak ma qetë. Kanë qenë kësho si rival gjatë kohës, kur kanë qenë më dëvogël, tanive që kanë fitu e, po menoj, respektin, dashnin e matë madhe për njeri qetërin, nuk ndodhë me ugrinë të shpia, për posa saj që të klubi natyrisht ushtrojnë, i kanë ato sparingjet, ato ushtrimet të tyre. Në klub nuk ka dalim, do më thënë, nuk garojnë dhe të mvajza me vajza, se djem me djem, po janë të përzim. Në ndërko që në tatami të garave, këta i kanë grup moshat e veta, i kanë peshat e veta, që të dy janë pesh absolute, Harun me Ecek, janë garues në kumete, në lufta, ndërsa deri në një moshë sa kanë qenë Sabranina, kanë garu edhe në kata. Kata e dini është lufte imaginume. Që bëjnë ato stilet? Ato stilet, po e ki katën. Për momentin, Joni dhe Janina para, po menoj, kanë brezin e zi, një danë. Këtë brez e kanë këtë titull, këtë brez. Mi është tri karates një danë, e kanë fitue para dy viteve. Para dy viteve? Po. Ndërsa unë jam jeshtë dhe karates, dy danë. Atë dëshat për jeshtë, ju kemi dy danë, pra? Po, unë jam jeshtë dhe karates, po brezi zi, dy danë. Dy danë, dy danë, nivel më i lartë. Po, një nivel pak më i lartë se Jonis Hajanina. Këta e shumë aktiv, unë një kohë e kam ndërprej karaten, kur kam qenë në kohën e studimeve, në kohën kur para se me lindë Joni e Janina, për të rikëthyër më pastaj në vitin 2010-2011, me klubin e karates Forca në Qajer, me trenerin Muara Mimeri, të cilit jemi shumë falenderus, shumë mirënjose, ne imën të klubit, ne imër edhe unë si nënë, si prinde, që ka gjithë kohë dhe ka qenë shumë i përkushtum dhe ka qenë shumë, si prindi dytë, për Jonin, për Janin, jo vetëm si trajner, po i ka motivu edhe për me mësu. Nga njëherë, ku kam pas testime dhe ku kam pas kësho kompeticioneve në shkollë, ju ka dhonë prioritet aty pa tjetër që po. Shodran, më intereson dhe me qenë se brezin e zi e kështu, qëfar, dheri në cilën moshë keni qenë aktive në karate? Unë kam qenë aktive prej klasës së tretë dheri në vitin e parë gjimnazë, më pastaj përshka këtë. Tjetës ti me pak turbulente në vitin e parë shkollën e vesë me kam ndërprej, kam vazhdu me ndërprejre vitin e 2, vitin e 3, vitin e 4, po që me fillimin e studimeve në teton vitin 2003, i kam ndërprej ushtrimet. Ushtrimet e karates e nevojzat, edin, mirim me fitness, mirim me këshume ushtrimet të tjera, dhe jam rikthy për sëri në sferin e karates, në lëminje karates, me Joni me Janine në klubin e karates Forca. Më ndërëson të di, brezit zi që farë i bën Shkodranja në të periudhë që tashmë nuk është aktive në karate? Brezin e zi, e kam kujtim, brezin e zi është një motivim për jetën, është një rëfysi imi cili më kanë dimu shumë në për arenat e jetës, në për fushbetejat e jetës të cilat i kam pas. Karate e cejka dhe pak maharët nuk është vetëm sport, është një sport shumë i menqër. Në karate ushtron një vit për 2 minuta luft, sa është 2 minuta s'gjatë lufta në karate, ajo ai kompeticion, ajo gara, dhe ti për ato 2 minuta dush me ditë kur me sulmu, nëse sulmon dhe nëse merë pojen, dush me ditë me rujt atë pojen, dush me ditë me balansu për ato 2 minuta, kret atë njohurin tane, kret atë ushtrime që i ke pas, kret atë talentin tanë, dush me tregu për at
ato 2 minuta. Dhe kjo na jep një na mëson, është një mësim për jetën se ndonjëherë në ato momente të kyçe të jetës duhet me diçush me reagu dhe si me vepru në ato 2 minuta kohë, se jo çdo herë kena kohë dhe jo çdo herë jeta të jep mundësi me përsërit chat guard, chat betej, chat sfit të cilën e ki. Dhe unë po mundona që atë që e kam mësuar prej karates, me praktiku, me ja u dhonë si model, për me praktiku edhe fëmijët në jetë. Në përmjet sportit kemi mësuar shumë për jetën, shpresoj që po të njëjtën ta bojnë edhe jo vetëm fëmijët e mi, edhe fëmijët e klubit. Unë ndërkohë përveç se jam antare klubit Karate Sporca, jam edhe kryetare atij klubi dhe natyrisht me ndihmën e trenerit Muarrem Imeri, mundohemi që të jemi edhe prind, edhe udhërrëfyes, edhe si me thonë, shembulli më i mirë për fëmijët e klubit. Unë nuk jam i shkupit edhe çdo kënd që pasi njoha Muarremin, çdo kush që ndodhte, imagjinoa që shumë persona kishte ushtruar Muarremin në për po. Në për shkup sa që ndodhi që edhe kolegja ime dashur Flora. A po ka qenë pjesë e klubit ton. Ka tregu trajneri. E klubit Forca edhe thash një punë e jashtëzakonshme dhe shumë fëmijë që është në vërduar që do. Ka ai klub ka nxjerr shumë gjenerata të arta, ka nxjerr shumë kampion, renditet disa vite, kur them disa vite, kombi 20 vite, që renditet ndër klubet më të suksesshme në rajon dhe në vend. Kemi sjell trofe nga Evropa, nga Ballkani, javën e arshme jo, pas dy javësh, Jon Janina kanë edhe garën e kampionatin shtetëror, ku do të marrin vizën nëse raditen në vendin e parë, dytë ose të tretë, në garat shtetërore dhe më pas taj një javë pas në play-off, do të marrin vizën për të përfaqësue reprezentacionin e Maqedonisë, shtetin tonë në kategorinë e tyre, në Sloveni në kampionatin balkanik. Faktikisht, klubi jonë kanë zirë shdohere gjenërata të arta dhe kampion të cilët në kam bo krenar, jo vetëm neve si klub, po dhe si shqiptarë në shkupo dhe si shqiptarë në barbotën. Dhe e të kthejmë pak të kë binjakët, Joni dhe Janina. Me qenë se mamaja ju e përmendi që edhe më herët keni pas ato gritës, zënë ka zi shdo fëmi në për shtëpia dhe tyre, si shumë me motrat e mi, e gjdo kush në për familje. Kushe njës të zënë keni parin, gjithë të ty? Po shifet kush po kesh, dhe me thonë po të regon dhe vetë ftyra se kush. Kur kam qenë maj vogël, jam kam pak manku ca veç. Si me thonë maj vogël se Janina? Jam kam maj vogël edhe e kam gutë shumë Janinën. Ska pas shka me bajt dhe tanë gatë smoj pak, mëse ne zënkat. Janina ti direkt ja këtheje me karate apo jo? Po po, pa tjera, zdyshot atë. Ku i mbani të varur gjitha medalit? I keni të ndara në për shtëpi, Janinës veç, Jonit veç, ose... Jo, do me thonë edhe të mirët, edhe të junit, edhe të vrajinës këti kemi bashkë me një vend. Do me thonë me diploma, me kupa, me medalit, gjitha. Po që janë të selektuar, atë cilat janë Janinës, cilat janë Jonit, që mos nga të varë? Jo, si kena selektuar, do me thonë gjithë shka kena bashkë. Pra gjithë shka keni bashkë? Gjithë shka bashkë. Kushedis, Shkodrani, kushedisa kilogram lidhet me argjend, ari, e kështu që kanë valon, të këto medalje. Valon, qash mund kanë dhonë të fillu prej të në treneri, familje, une, këta vetë sa mund kanë dhonë për karatene, për ato medalje, një disi me shaka, i thash, se vesh kanë fillu me urit, jo një e nina, e i thash, shërë mamim, për darësëm që të i keni. Altona, 5 lira, e dini se i lëna shqiptar, t'i kila mera këshu pak dhëratat e dasme, dhe këto thash që to, kur shkojsh nuse që ka e me që to dhërata, i ki këto i renit, këtë këto medalje dhe shkon, edhe t'i joni nuse së taune që to mami kam ja qice, me viti kina investu shumë. Ma janë më me vlerë, sa ato që shkoj dikusti vlerë me para. Pa tjetër që janë shumë me vlerë, sa djerëse, sa gjake, sa mune, sa lëti janë derë, po shpenzime të fundit pi numroj, po sa vaje, sa janë derë për to medalje, me dëvërtet është një punë që duhet me kontinuitet me vazhduhe. Nuk ka qenë në karatea një dishka tena që ka fillu për shembol 1-2 edhe me ndërpre, po kina vazhduhe dhe ajo do mund, do sakrifit, nuk ka shdiqka e letë. Në zakonisht unë të tjilët i kalonë, ose në kumanov të prinderit e mi, ose në salë në përgara. Po, gjderja ka vlejtë. Më intereson di në ndonjë rast kur mund të kënë pësuar dhe vitë disfat, qoftë në përgara ndërkomtare këshu, si janë silë në për shtëpi? E cilit mund të këtë qenë fjallë të juaj atë para si print për t'ingushluar fëmijët në një rast disfat? Ashtë dishka që në praktikoj gjderja, jo veç të fëmijët e me, po dhe bashkundor, të familjet, të gjithë ata që më rrethojnë ata njërzit e din. Unë kam dëshirë njëri u të mi qëndru afer kur ka mas shumë të nevoj, kur ashtë ti mërzetëm, kur pëson humbje, kur pëson disfatë. Kur jemi mirë, neve në mjaftojnë vetë vetja jo ndë njerë, por në mjaftojnë edhe ta fërmit e tonë. Jonet e Dianinës gjari kam qëndru më shumë afer kur kanë humbë, se sa kur kanë fitu. Me dhe vetë minë qëllim njetë, me ju të regu se mu mamim keni edhe kur të hupni edhe kur fitoni,
edhe kur jeni mirë, edhe kur jeni keq, se jeta i ka të papritur atë veta, jo çdo herë kena me hec në rrugën e drejtë, jo çdo herë kena me fitu, jo çdo herë kena me qenë buzëqeshur, çata e kam mësuar unë prej prindve të mi, kur kena nevojë mi qëndru afër, kur kena keq, kur kena mërzi, mi qëndru afër njëri tjetrit. Megjithëse Janina humbjet i ka pranuar pak më kollaj, kur ka qenë e vogël, po fule se tash është janë vedisu, i kanë janë me një mosh pjekur. Tash mos harasun vim duket. Tash po, tash rol edhe kanë pësu disfat, ndërsa Joni ka qenë ma temperament. Joni, kur i ka pasat humit e veta, edhe një herë ka me dalën, ku janë referat me hile, ma kanë bojë, ka me pojë gjalli, të garderoba ka më rrej me ta. Po e them edhe me shako, pak pi hiperbolizoj gjonat, po. E kanë pranu humbjen, ashtu edhe si fitoren. Jo çdo herë mundej me pas, unë tham, në klasë, në shkollë, mundej me qenë kretë klasa të suksesshëm dhe me pas kretë apesqe. Po, te sporti është pak më ndrysh, është vetëm një vendi parë, një vendi dy dhe dy vendet të treta. Me gjithse rallë ka ndodhë. Në përgara, shumë rallë kur kanë qenë matë vegjel që kanë shtosur në spatë. Me vështirë të këta që ndodhë rallë, se sa të këta po, që janë, e kanë mërë rrugës, gjithë dhe të ndeshje, humë, po. Varanina, thuaj të këto dy medaljit, një ke marë fundjavën e kaluar, dhe një ke marrë edhe 10 ditë më herët, në qëse nuk gaboj. Një javën e kalum, një këtë javë dhe vitin e kalum ka qenë pak më po. A një këtë vikend, kurse një ka qenë para... Këtë shtunën e kalume. Rësuaj se 10 ditë me gjithë. Po. Cila ka qenë me e vështirë nga këto dy medalje për ti të reguar? Mund ti të regosht e kamera këshu. Ok. Cila ka qenë nga këto dy medalje me e vështirë për ta fituar? U kanë me e vështirë vend parë, po... Nëse hupu, nuk mund është me ndru. Është marën venin e parë sa venin e tretë në fitu. Po që luftat më të vështira duhet kënë qenë të kjo e javës fundit, apo jo? Pa. Me qenë se ke dalë vendit tretë. Qëfar të thonë vlau dhe motra në moment që ti ndeshësh për para se sa të futesh në një lojë? Se besoj këto kanë më shumë eksperiencë sa ti. Janë më të mëdhej. Mu më thojnë, veç, maj dërtë, mirë, qëndrimi mirë, pra. Qëndrimi mirë, edhe, kur thot hajde, kështu, kur ja thot me fillu, ti shka e para, më se le ata, me shkus. Ti së lëva e para. Po e mërë ajo, ti, ajo nëse i mërë kitë, po e natë, ajo kryllët, ti hupa, ajo fiton edhe. Në ka shka me ba. Kush të rinë ma shumë afer nga Joni dhe Janina për ndeshje? Ka... A të flasin këshu gjatë gjithë kohës që ti mund t'jesh aty në tatami, bërtasin? Po, shdo herë, kitë bërtasin, veç, mësoja, mësoja ti e para, mëse le ata. Fëmit janë shumë sinqertë. Shumë sinqertë, për e pjesë, për e nga të mërë. Të pengojnë zhurmat e te për ta, kurse cili thët mësoja? Ti thuash, hajde, futu këtu brenda dhe më shkaja vetë. Nuk më pëngon shumë, po treneri, kur u lëta ajo edhe më këshirë, a i thash, shpejt, shko, ti njerë më shkaja, asaj që ajo, shko, në barkë më shkaja, shko. Treneri u theqë në përgara. Po, më ne ka vendin e vetë caktum treneri ati fëmijës që i cili garon, dy fëmija në brezi ka tërdi kuqë. Në disa loje garash kam dëgjuar që trenerit nuk i lejohet të flasit. Jo, në sportin tonë duhet... Në karate mund të flasit. Jo, mundet me folë. Bash qatë të rolle dhe e ka treneri. Rrinë me një ullëse, mbra pa në zonësit vetë dhe e mëson se shka si duhet me vepru, se treneri e di psikologjin mirë dhe e njën zonësin e vetë mirë edhe i folë, po që të na ke shpërdur ataj se folë mina kretë mbra, pa folë jone si prinde, vra nina mshoja, mami, tipar, vra... Se zakonisht është përshimë në strategia që tipar me marë pojendin dhe pastaj ose me rujtat poen, ose me sulmu për zdyti, më varët edhe treneri se e ka para po strategjin, në ndërku që folin edhe jone dhe janine edhe ato tifot e nzonësave për rreth, herë të motivojnë për ma shumë, herë të ndështat ngarkojnë edhe pak më shumë se shkajnë, unë si do mos mundona me nejtë pak anësh, mës me ju përzi trenerit në punën e vetë, ka njerë kure shosë se janë të fitu, mirë kure shosë se janë të hupë, janina, më shoj që ka ime, bërë e luftën dërinë në fonë. Me shako e tash. Okej, Janina, me qenë se pyet Avraninë, normalisht jësë mund të ikni kësaj pyetje. Sa ju ndikon pozitivisht ose negativisht ajo që farë flasin tjerët për rrës? Sepse trajneri besoj gjatë gjithë kohës ruan atë gjakë fëtotësinë dhe munduhet samo logikisht që t'ju flasin. Kurse mami si mamë, mami si mamë, qire, hape, shqepe.
Po të zhvallon treneri, a i mdimon, do me thonë, me liftu. Ka rosti që edhe do një nuk e kam dëgju, edhe bashkë që atëherë kam hup, se është stres, ajo, është emocion, edhe harron, nuk e ndëgjon ata, fokusu shveç në ndeshje. Do me thonë edhe nxënësat e tjerë, mami, vllau, motra, këtë kur të bojnë tifo, ka ndodhur raste kur më ka ndikuar edhe negativisht, ama shumicën e rasteve pozitivisht, se më motivon më shumë që me fitu, ama negativisht më ka, do me thonë, më ka ndikuar mami kur e ka po që jam të hup, kur më ka thonë, rrehe, edhe më që aty, mu veç që ata më ma thonë, ta më punë ata në më kështu shkoj, që e së ndaj. Dhe kontrolë si tata. E hupi kontrolë. Hupi kontrolë, si shtaj video. E, di që shena në shqiptarët, rrehe mami në selemet korit, mami se në shkoj ftyra, hupe se hupe. Jo, për e thëmë shako se këta janë sportiste edhe natyrisht në kodrët në sozat sportit edhe në sozat asaj quhet luft, e tillë quhet, ajo gara, e kompeticionin. Po, ti ka rregulla, nuk është se mund të rregullosh. Jo, jo. I ka rregullat e veta, janë, po më ne janë sportista, un bash çat shpirt luftarak mundona mja miellën, vrani, çat shpirt luftarak mundona mja miell për jetën, me qenë kështu në karakter, me qenë pak më luftarak, me i kërku ato drejtat e veta dhe me luftu me jetën, fushbetejat e jetës, jo vetëm në tatami aty. Po, e them me shaka për me, këshu për me, kur bashkë bisedojna, se jo që janë fmije dhe ato në anën tjetër. E pranon më kolaj disfaton të asil janina, shpi ose joni? Më ke ngushtu pak. Ma mirë me dare qikën a djalin. Sinqerisht, nuk jam su me disfaten as njonit ose as qetrit, nuk jam su se janë kështu... Garu solid, janë zonësa solid të klubit, mirë po e kuptoj që edhe nëse humbin, ata e kanë pas atë humbje me dignitet, me dëvërtit e kanë pas me dignitet, e kanë pas në pedëm të e shokun, ose pa, jo me dhe një këshu diferencë shumë të madhe, nuk më kanë do dhjoni me hup 9-0, ose janina 8-0, këshu në fjatin në... Humbje të mdoja, po, disfata më të mdoja, atë është ta them. Zakonisht ka qena në këshu ngusht rezultati, 1-0, 2-1, 3-1, qashtu, po edhe me hup nuk ashtë keq. Ma mirë me hupën me dignitet, se sa me fitu me lotëse, ose me hile, që nuk vjen parasysht e jo në tja njëna. Qatë karakter po mënona me jau mjelën edhe si fmi, në ta keni humbje njëtë me dignitet dhe me kukën lartë, se sa me pas një fitore me jargë, një fitore me lotë, një fitore që nuk sjell dobi. Më thajt i pak, kur në gjithësh ose shkon në mes të tatamit, sa të ndikojnë zërat për rreth, qoftë pozitivisht ose negativisht? Më japin kuraj, jo? Kur e një që më thrasë në emrin, hajde jonë, më shpejt, bravo. Po, kur hinë tatami, fokusona më shumë të treneri, saj edhi teknikat, taktikat, qish me mërë përnë. E ka gjojstikun, që shtip ka trojnë rrëthin. Dhe ma shumë veshën janoj trenerit, i dëgjoj krejt, ama ma shumë trenerit janoj veshën që për me fitu. Po, zërën e mamit të dëgjoj në njerë? Zërën e mamit, gjdo luft që dalën e dëgjoj. Êshtë e pa mundur. Shka të të mamit? Fonë si ma i parë është mamit e une. Qëfar të të mamit mësë shumë ti? Joni ma shpejt, joni rruju, joni të lutë në rruju, joni rruju edhe shkoj. Shkoj ma shpejt, joni, kur hupi, mami thot, kur gjos është që të njerë fiton, kur të fitoj, mami është... Në të mos majtë e shpi, ha? Jo, kur s'ka ndofa, jo. A kur fitoj, mami është, si kur me thonë njëri, ma i lumë të rëmbot. Shumë gëzot, ma shumë, kur fitoj, joni... Gëzot ma shumë se prea njënën, ha? Po. Këtë njësi të thuash, ha? Nisi me thonë. Janina, ti prapë mduket ngelesh me varaninë. Po, po. Me ti. Janina ka vraninë në motër, Jonin e kam pak si pak rrasë, e ka veshët gjallë në shpe, edhe pak ma te për i jatë kësho motive, pak si ma overi që ndroj. Pra, nuk vlenë e pyetja që e pyeta në fillim, se si ja bën me gjithë vajta shpikarat e iste. Nuk e ka problem. Më shumë duket Janina e paska. Qikat janë malu luftarake. Qikat janë malu luftarake, balon, se dhja e ke vërejten. Janë, si thejmë ina, kësho fjalla poplet në kokë me i qitë, në kom qonë prap. E gjemë djemë pak ma te për ma për gvelë, ma të ndishëm. Janë edhe ma shumë kam do shta nevoj për mjë qëndro ofër, dheri sa ta mëri një mosh. E dikur ata duhet me na qenë vështetja jo në dhe ata duhet me na qëndru nejve, se po kalon edhe koha, po kalon edhe mosha. Shkodrane, më intereson di paka shumë për punën e emrave. Tani unë, Janinën e kuptoj, Jonin e kuptoj,
emri juaj gjithashtu Shqip, Varanina, çfarë kuptimi ka? Varanina? Si ke zgjedhur kështu, shumica janë emra Shqip, që po, janë emra Shqip, po emra komtar, kështu ma mirë me u shpreh. Shife, ne në familje tonë, do me thonë, prekumanovës ku jam une, në familjen tonë kemi shumë emra të bukur Shqip. Kemi Tropoja, kemi Vlora, kemi Laush Motra, Boletin Vlau, Une Shkodrane, Saranda Motra tjetër. Kemi emra të bukur Shqip. Dhe jemi, si themi, kështu adhuruës të këtyne emrave. Ka vazhdu edhe unë me traditën e familjes tonë, Joni dhe Janina kur më kanë thënë që janë bine, që kam, Janina e ka pas emrin favorit, po kam dashur me përshtat pak edhe me Jonin. E dini, Janina është qytet në jug të Shqipërisë, që fatkeqësisht i takon Greqisë për momentin, ndërsa Joni është deti më i bukur, deti jonë. Me lindjen e Vraninës, ne kam mendu një emën që du t'ju përshtatet edhe këtyre të dyve. Vranina është afër Shkodrës, është pjesë që fatkeqësisht i takon malit të zi, edhe pse ka qenë pjesë e Shqipërisë etnike. Është një vend i vogël, është kulla e Vraninës në të cilën ka luftu Oso Kuka me 43 trimat e vetë. Zot që ka thanja, javdi pasha, pas ka me Shqipëria në basha, qysh se sleka bre një djallë, natë Vraninë mu e sot me mdallë. E dini reshtat e Gjergjfishtës, reshtat e Lautës e Malsis, do më thonë është një fush betej, është një vend luftim, ku Oso Kuka, bashkë me 20 rima, e ka dhonë jetën e vetë dhe ka luftu dhe natyrisht sot shkruan historia për të. Kam dashë që në përmjet e emrit, Janina Vranina, pardon, mi ngja emrit, ka fillu vesh mi ngja emrit, po shpresoj që tjetë e zonja, po ashtu sa ka dhe emrin e lartë. Ok, atër, tani për fund, do doja që të pyes pak në lidhje me kur shikon medaljet e fëmijëve. Çfarë, si e komenton, çfarë përshtypjet e lejnë, ose cila është fjala e parë që të vjen ta thuash? Kështu, të shikosh me medaljen e përduar ose që dalin aty në për? Jo vesh medaljet kur i shikoj, por edhe notat e... Një farform e sukses? Sukseset, po. Edhe trofej që i kanë shpi, edhe dëftesat me notat e mira, gjdo sukses, Jonit e Dianinës, unë nuk kam fjallë. Të tretë. Po pak më shumë? Të tretë jam, po... Nuk di si ti daloj. Notat pak më të mira Janina i ka. Është pak më luftarake. Të mirë janë, janë zonsa të mirë. Edhe që njëmë duket më e mirë, s'ta pranon. Ranë, zora, jo me pranu. Natyrisht se gjdo sukses i tyne është një pjesë edhe sukses i imi për dhe vetëm në arsye se Zoti në përmjet tyre ma ka shpërbly mundin të cilin unë kam dhënë për ta. Nëse ka diçka në këtë jetë që mban krenare, janë titujt, meritat dhe sukseset e Jonit edhe Janinas. Unë kam rritë sukseset sa kam rritë njëtën time, po tash në përmjet tyre po mundona që me realizu edhe atë pjesën tjetër të mbetur që ashtë. Vesh një fjallë më shkondërben, o Zot faliminderit, në mëngjes, faliminderit në dreke, faliminderit në darkë, për gjitha ato të mira që na i ka dhënë dhe gjitha ato suksese, unë jam mas pari shumë e gëzume, që janë shëndoshe mirahat, që janë rrugën e drejt, për që ata jam mundu, që t'jenë rrugën e drejt, që t'jenë fmi halal, t'jenë të mbarë, të devoqëm, të dinjitetëshëm, jo vetëm sport, për në gjitha ato vende ku këmba e tyre shkel dhe ku këta paraqiten, t'jenë faqe e bardh, e imja, e familjes, e kombit edhe gjithë shqiptarve. Me qenë se përmende kombi, Shkodrane, njihesh për të kaluarën tënde heroin lëkun që ke të reguar në kohë kur është dashur të reguat fizikisht, tashmë jemi larg atyre luftrave, konflikteve këshu me radhë, është kjo një formë se si duhet tjetë një patriot i kohës moderne për vendin e vetë për ta përfaqësuar mënyrë më të mirë? O, nuk ka ditë që nuk i citoj këto fjallë, po jetëshe ma gjatë se une, se dishtë unë që ata me thonën. Shife, në kohën ti me qajo është kërkue, po menoj, jemi të folë për 99 dhe 2001, qajo formë e patriotizme të shkërku. Unë që atë formë sot se kisha dëshiru për asë një fëmi në botë, po asë për fëmi të me. Sot patriot është Joni nëse përfaqëson shtetin e vetë në mënyrën më të devoqme, në pjedestalet më të larta të arenave komtare, ndërkomtare, në karate, Vranina me piano, Janina me mësim. Unë kisha dashur nesër Janina e ka dëshirë me studiu design interior, tjetë një shu nëzënëse, një studente e zoja, ta përfaqësoj shtetin e vetë, i përfaqësoj kombin e vetë. Shalas ke kritika këtu për studiën e vetë. Mirë për më doket. Patriotizëm sot është me mësu, patriotizëm sot me ushtru, nuk e kisha dëshiru atë kohë, unë kam kalu kohëra të rënda, po që ju kemi përgjish kohës dhe thirjes të cilën, do me thonën,
ju ka përku me atë kohë dhe me ato vite. Tash, edhe për mua është patriotizëm, me dhënë kontributin tem në ato institucione ku unë punoj, po jo një anina nesër tjenë punëtor të devoqëm, tjenë arsimtar të devoqëm, tjenë studenta, tjenë si përmarës të devoqëm. Mendoj se tash me ngjyra tjera duhet ta përfaqësojna kombin dhe t'jemi natyrisht krenaria e gjithë njerëzve të cilët do të vinë pas neve. Dakord, familjarëve tanë. Mua s'më ngele gjithë tjetër, ndoshta kemi shumë për të biseduar, po uroj që në një emision tjetër të kryojmë një tip organizimin më ndryshe për të bërë diçka me ju si familje karateistësh. Faleminderit. S'më ngele gjithë tjetër, vese t'ju falemderoj zakonisht shumë që po thuaj se gati një orë ka kaluar dhe se kisha marrë vesh derisa më bëri me di regjia. Që kemi biseduar dhe ka shkuar tepër shpejt biseda. Faleminderit shumë. Faleminderit për juve që na ftuat në emision, është çdo nder, çdo kënaqësi jemi në emisionet e juaja. Jemi fans të televizionit tuaj, i ndjekim çdo emision, sidomos emisionin Pastel. Shpresojmë që në një të ardhme të afërt të jemi bashkë edhe me nxënësat e tjerë të klubit, po pse jo edhe nëpër evente të tjera si sportist. Dakor. Faleminderit. Jon, faleminderit. Faleminderit shumë. Brenda, faleminderit. Faleminderit. Janina, faleminderit. Faleminderit, gjithashtu Valon. Zoti të ndihmoft me këto që mbajnë më shumë krahun e Jonit. Se po bën shaka. Faleminderit shumë sinqerisht. Faleminderit. Rrofshi juve. Atëherë të dashur shikues, kjo ishte çfarë kishim përgatitur për këtë epizod emisioni Pastel. Këtu do e mbyllim këtë epizod. Unë ju lë takim normalisht deri në episodin e radhës, si gjithmonë orari pa ndryshuar ora 16:00 deri ora 18:00 deri atëherë më mbeç.